Vetë situata tregon që të gjitha partitë politike janë mjaft të interesuara që të gjendet një zgjedhje, të gjendet një kompromis për tejkalimin e dallimeve. Самата ситуација докажува дека сите политички партии се заинтересирани за да се најде решение за надминување на разликите. Sigurisht që dallime ka tek partitë politike, Секако дека има разлики кај политичките партии, por mendoj që të gjithë duhet të angazhohen që të kemi një përfundim të suksesshëm në lidhje me zbatimin apo realizimin e marrëveshjes lidhur me çështjen e kompromisit që është arrit në palën greke. меѓутоа сите треба да се ангажираме за да имаме успешна завршница за имплементација на договорот кој што е постигнат со грчката страна. Mbetet akoma në ditët në vijim, sepse e tërë mendimet apo të tërë opcionet nuk janë të shterura. Бидејќи не се исцрпени сите опции, останува во наредните денови да се разговара. Dhe pares që guximshëm të veprojnë të gjithë dhe të mos humbim këtë shans historik. И очекувам сите да действуваат храбро и да не ја пропуштиме оваа историска шанса.